Unix, pas 30 secondes, și eu prim toba 30 secundă, vetem 30 secundă publicitet. Eu să nu duc nimeni zis eu, faci publicitet kemi vla, cum ta vine reclama tjera ma shumë, do e kemi ma gjatë, do kemi ma shumë reklam. Pasaj të thuash vetëm 30 minuta publicitet. Pasaj të thuash vetëm publicitet e rritë. Po nuk e, është pak e vështirë marrë dhe ditë për sa kohë, ne të vazhdojmë të jemi në opozitë me çdo lloj qeverie. Me çdo lloj qeverie. Atëherë, do të ketë në mazhërancë ndonjë, mendon të ka premtuar ndonjëri? E para punës ministri joj, se besoj. Apo ka. Po pse mos vi? Nuk vi për shembull ministri i kulturës, po pse mos vi? Pse mos vi Margariti? E di pse s'vin ata? Se teatri është rrezik shembja, valla. Edhe sputet njëri atje, valla, se si dihet. Jo, po si që ka rrezik shembje teatri kur ra tërmeti teatri se gjeti asgjë kryeministrin po. Por e thonë ekspertët e... Hame ju plasarit, teatri kombëtar asë zja. Unë me një gjumë mu ministrat nuk shkojnë në kryeministri. Sa jo mund shemet, se ka hame një plasaritje. Pa teatri se gjenë gjaj, dha prova. Do ketë, ta ka premtu ndë një ministrë që mund vi? Jo, po ekspozita është e hapur, si ga... Nuk vinë inaugurim ata, po vinë ditë tjetër, kapitan. Do në të marrin, se cili ka pozicionit e vete, ka punët e vete, impenjimet, kështu që... Po, unë kam përshtype që do vinë. Do të, kjo që thu ti, nuk do të ndodhi. Do të vinë, 1, 2, 3, 4 punë e tyre, sa të që të kejë që ka. Ministra, pyta. Ore, mund të vinë, të shi. Mund të vinë, po. Të avuroj me gjithë shpirë që të vinë, se nëse vinë, të pak të ndi qka do kuptojmë. Si ka, kjo është një ekspozit, nuk është mua beti se dhije direkt, kjo është një interpretim. Me thonë drejtë, nuk kom dikju... Si ti komentoj një inbox, nuk duhem rrët përveçëm, urime suksese më ka shumë, urime suksese, nuk jam atë dytë aty, po do gjej momentin që të vijë, tjera e tjera. Ashtu, e? Po urime dhe sukseset ka qenë nga disa, që unë i dërsoj, kam miqë. Ti publikon regullisht në Facebook punimet. A ka komente nga këta që ti komentojnë, sa mi e paske të pakë? Ka një loj... Apo të shkryjnë në box? Shiko, ka një loj ndroje, edhe ti kishe edhe unë tisha në pozita, ka një loj klasifikimi politika që nuk mund shkosht të shi sa me i deg, me i deg. Po kur vjen puna për një ekspozit arti, se pa mërësi se mbrojë të adri, për është dhe një eksperiencë. Mare kriminisit ka... Ka komentu në i herat, ka qune mesajnë në boksa që jo e. Po qëne ma ju jeni edhe kolegë, dhe më thonë artista të arteve figurative të dy. Ma dje, ti i ke pak sa të prekshëm, a i ka dhe pak abstrakt, si me thonë punktet i ja. Pse s'ta ka ba në një që tip komentit? Se cili ka dëshirat e veta, më kuta nuk... Sa piktor ka që për shëmull nuk janë afru artit tim. Ashtu, e? Se cini i rinë e pozitat, sështë e kolajshme, dhe më thënë. Unë konsiderata kam gjithë nga shumë artistë shqiptarë, sigurisht unë këtu... Nga një piktor shqiptarë të njohur që ta kanë ndjekë, ta kanë vërsu punën. Adrian Devolli është njëri që më kanë nxitur, më ka inkurajuar në këtë fushë të artistë, sidomos edhe në këtë fushën e grafikës. Shumë konsiderata të mdhaja ka marrë nga Mustafa Arapi, nga sa të duar është të tjerë. Më kuptan, por ka dhe të tjerë që, qiko, si cili ruan ka të pasionin e veta, si s'mon të themi dhe ashtë jo Avni Delvina, po në themi dhe Ismeti dhe Pietri dhe Pietri. Mund flasë për gjelozime së artistë, se kjo ndodhë në gjdo fushtartin. Po ndodhë normal, gjdo njëri, po edhe mund duket vetja më i mirë sa i tjetër. Êshtë normale kjo, pse ta shpërndajnë të ashtë unë të marrë unin unë. Kjo të gjithë nga në qikë, puna është si administronë të gjelozi, ose atë në qofë se fut në pozitivitet për të përfitua nga tjetëri. Se në teatër ndonë ndryshe për shemë, vërë? Në teatër ndonë ndryshe të gjithë, vinë të shoj shfaqen, vinë fëmë, t'japi dojnë të thëjnë bravo. Këj dhe për fantastike, aty mra pa duke folë një një tjetëri në, copë, copë të bajnë, mësysh të ato të askush. E, të të thëmë edhe diçka interesante që ka të bëjnë me ekspozitën tënde në teatrin kombëtar. Që në base nuk e di, por rasisht, bërja ekspozitës tënde, Notre Dame de Tiranë, që bërë teatrin kombëtar, përkon një ngjarje shumë të rëndësishme, që nuk ka të bëjnë me teatrin kombëtar, hiqë regjia, po ka të bëjnë me
70 vjetorin e teatrit Migjeni. Migjeni. Po, kjo është një koincidencë fantastike. Në Shkodër kanë filluar aktivitetet. Ditën e diel janë të gjitha aktivitetet tim nesër e hap ekspozitën 5 gjysmë ku do jem prezant pa diskutim me gjithë miqtë e dashamirët e mi. Edhe do ta pasqyrojmë në gjithë edicionet e lajmeve. Ama të djelen do t'jem në Shkodër sa 70 vjetori teatrit Migjeni, pra ka rastis një koincidencë fantastike me 70 vjetorin e teatrit Migjeni. Është një koincidencë që më vjen mirë, me gjithë thënë, më vjen mirë, ndihem i prekur nga kjo koincidencë. Janë gjëra që nuk e harron, këtë që më the ti, do më thënë, aq më tepër ai teatër, me historia aq të madhe, dhe gjithmonë kur vija Shkodër, këtë tezja ime që shkoja, ndeshesh asaj ka rruga Rushdi Tyli dhe unë kaloja aty dhe shikoja gjithmonë atë ndërtesë simpatike. Që është imitim që është në miniatur Balshoi Teatri. Ba, pa e mrekullueshme. Është e mrekullueshme, është e vërtetë. Të kthehemi prapë tek ekspozita, tek punët, që unë ti ndjek rregullisht një pjesë madhe ti shpërndaj vetë, sepse më pëlqen gjej veten aty. Se mos gjeja vete nuk do i shpërndaja. Nuk ti bëj për nderë si mik që të kam, po ti bëj se më pëlqen puna jote. Dakor. Edhe po shpesh kam pa që ke filluar të kapesh edhe me gazetarët, valla. Edhe me median shqiptare në përgjithësi. Ça shtyn të merresh me median? Të lutem regjia, mund ta nxjerrni të plot dhe pastaj do ndajmë copa që ta shtjellojmë tamam një nga grafikat që mua më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë, është një punë shumë bugur, shumë e mirë për mua, është një realizim fantastik. Ça të shtyn më kap me opinionistat, me gazetarët? Dhe më duket sikur janë gjithë këta që janë pranë majorancës mua. Ja, këtë nuk mund të them, por ideja më lindi nga prezencializmi i tyre i vazhdushëm. I vëre nga njerë, të të shim, duke i pas gjithmonë, njeri ju kur edhe në Verogja, e ma me ndilë e jenë vitë. Po, po. Se dhe Zoti, po zhbritin tokë, të bëjnë pilatë. Ja ku kemi këtu, kemi. Baton Haxhiun daloj aty. Daloj Elif, jo, se ka Elif, se ka kja e topit. Daloj Anila Bashën, daloj këte Vasilin, Sokol Balen. Po Sokoli ma kënë gjithë pas syze, apo i ka hitë syze? Nuk i di, ishte në fërë, kishte një loj të rishtimi i përshtate e fotografi. Shikoj se si... Se një loj të rishtimi. Se si mbajnë njëri tjetërin, viktima, të rëmë... Fevziu, Qili... Shikoj sa figura janë aty pasqyrume. Dhe aty që po lexon gazetën në kujtonorën politike, Blushi! Ta u lënë ballën ka mbrapa? Ti po e mban? Jo, është Vangjeli. Apo Vangjeli, Vangjeli, se unë nuk shoh mirë prej. Vangjeli është që e mban. Që e mban Blushin. Apo e mban apo i merr herë? A, është e mban. E, nëse. Nësë ma kishë në të përdoj. Jo, është në të Ua! Top Channel zëri zvërtetës. Shumë e bukur. Oj, po pas të i tuk dolarësh në të mikrofoni. Jo, ishte punë e restaurimit teatrit, se u morë Top Channel-in ato brimet e famshme të teatrit dhe me gjithmen. Bile bërëve i grafik, po i smet të shiko, unë kam i prodhim të arit madhe dhe do duhe një salë 5 fisja, që 5 fisja sa të dushti. Ishin gjithë të brimet e mdhaja dhe aty në zora elefantër e këtheva në kopësht zoologjik. Vuda një vuna, po dilte edhe një Toyota Yaris. Me gjithë A, edhe Toyota Yaris? Po dilte edhe, kisha, po qatë vje më vërpara, kështu që i reduktova gjërat edhe vura kështu... Me sa sho, e ndjek shumë, edhe pse jenë në emigracion, e ndjek realitetin Shqipëri jash zakonisht shumë. Sepse sho prodhim të arin që është e qëdiqme, është e përdiqme, po thuj se. Po thuj se e përdiqme. E përdiqme. Ka shumë e ndjek realitetin, që ndodh, dhe ka shumë përshtypje të bëm realitetin sa të frëmëzon që çdo ditë bëshka i punë të re? Po ky realitet këtu duhet kesh 17 studi që ta përbalosh artistikisht. Që gjumë të ashtë duhet bëjnë një qikë më i qetë. Mesajët i japë të javashme, të ngeshme. Jo kështu se të më trishme automatik. Këtu duhet prodhosh ka 50 grafika më ditë e si dalë nga emisionit tëmë. E vërtej, dhe më thanë, ka shumë skandale ka këtu. Merë. Sa që...
Çudia. Nuk i vihesh dot një skandal i bëhet çudën fund valla se sa marrësh. Jo, s'ka të bëj kaq shumë interesant. Është të mësh në kurniz në një ide që është aktuale edhe të dëm një kryevepër tjetër. Bie ritmi, bie cilësia e krijimit të shpare. Si ajo kryevepra që kishim ne... Norën vjetë, ha. Si ajo kryevepra që kishim ne pjesën e partë e misionit, ku Denar Bibaj, në KCZ, për aqate halin e dignitetit kriminalit. Se ne shqiptarët i kini zilë të në halin e tjera, dhe në ashtina ka ngell dignitetit kriminalit. Po kjo është perë, mund bësh, mund bësh, ja ti ma thua mua, Se është puna moku, të zë një grupërim, mos më thuaj se ajo do të ekspozitë mbet më roi punën nesër. Logarit me këtë që më thë ti, domethënë digniteti kriminalit, domethënë si duhet respektuar digniteti kriminalit, sidomos në një vend si Shqipëria, po mund të bësh një kryevepër me 25-30 grafika të mëdha nga 2-3 metra. Perla. Domethënë vetë të keqen të prangosur, të dish ta edukosh, ta çosh përpara, ta përmirësosh. Dhe ta kthesh në një njeri pozitiv. Pa. Do duhen e 3.000 vjetë, po. A ju t'i bëjmë shme dhe shtetë. Jo, pse, gjo. Është një rast. Do ta kujtojmë të dashin të deruat e në shikur, se është një nga rastet pa fantastike. Është një rast një të dënuari, s'po ja them emrin, se gjithë e dini kush është, që kryetari bashkisë Durrësit i dha letrën për dal në Burgu që do ta riedukojmë me punë komunitet. Doli aji, edhe imaginojit një të ashtja te personin, se më fondu sakt, për dit e shefi smet duke lynë pëmpë me gëlqere. Sa bugur. Lynë pëmpë me gëlqere për dit, del të vijat e bardha dhe i thot njërzve, një lutem, kalonin vijat e bardha. Sa bugur. Sa bugur. Sa bugur. Të loj absurd e shdollin vetëm këtu, në vendin tonë. Kaq mirë, kaq bukur, tja ka falë Zotit tana përveç mendve. Se tha i kam dhanë pasur i bolë, mendë s'ka nevojë, të dhe. Qëtë, ha? Këtë drejtë? Qëtë për një? Kë është aktualiteti, për ti për Italijet, më vëlla, ti për Italijet, si ka mundësi që nuk t'le në rahat, do më thamë? Si ka, kam marrë një eksperiencë nga gazetat italiane. Por i shoh dhe grafikat e thjeshtë që bëjnë ata. Unë po të bëja ato grafika, do shkoja të merresha me një sport o me pikpong. Nuk i bëj dot, janë shumë të qeta, janë kishin të thjetura. Unë ti e di, unë kam tjetër formimin, ne kemi luajtur zbath, ke një vaj. Në përmuret e shkollave kemi shkuar komë të gjithë. Topa me 50. Dy artistat më dhe ka në Shqipëri që punojnë çdo ditë dhe japin çdo ditë produkt. Të dy paka shumë në të njëjtin drejtim, kjo është një grafik e aplikume, që në basë mund që ja gjenë emrin e sakt, po grafik e aplikume më duket më... Mund të quash dhe këshu, po në regullë. Se di se si mund të kjetë emrin e sakt, sepse është një gjetje jotja. Pra. Fantastike. Dhe një karikaturist i cili bën për dit nga një karikatur, që është i madhi Bujar Kapeqiu dhe i madhi Avni Delvina. Dy figura kemi artista, tarteve figurative, që gjithdo dit kanë prodhim të një, duke godit gjithë të një fenomenet më... Ma të bukra më gjurë që gjena të bukra, ma të bukra më se s'pëllgja jatë jatë. Dhe mësoj, të i bërë për ditë, të vërë bërë personajë të gëzuar. Ashtë të vërtetë. Dhe ku ndonë një gjarët, e ditë, u tonë si në parajsh. Lidhis të keqës, ti i këthejsh në parajsh, e njeri ju nuk mund të jetoj me të keqë 24 orë në ditë. Dhe zbukërohet, përstajnë, e tonë si në tëmë. Jep një lajmë që ka ndonë një frasë, dhe jep duke qesh. Pse, ku ashtë normalitet, ndonë për ditë. Bërën edhe filma, Për Spiropali e kësha thanë vetëm, thaj se për më thune gjatë tjetër. Për se më... Dhe roftë mu që t'kam këtu, e që presë nga ti me më sugjeru t'i t'ka të... Po jo e la, unë përshioj bisetën e Allah, lemë mërë adë Allah. Me kuptam vashë, përse më bëjë si ku të gjurë t'i verefoni, e ti bje vejtë që edhe... Dage shpak me të rënda fitë këtu. Këfeje gjithë shka, do më thëmë, duke konsumu shumë, këfeje di shka bëhet shumë. Si për shemull, si se e patë me të... O të më gjënë. Që është organizata terroriste e mësuzve gjuhës. Organizata? Terroriste e mësuzve gjuhës. Mësuzët e gjuhës shqipe kanë bërë një organizatë terroriste dhe kanë kërcënu me vdekje. Amatales. Po. Rudina Hajdarin se përna të përdunon gjuhën shqipe.
Pra, do të thon, imagjinoje se dali ka arrit deri aty sa do po fillojnë të tallen njerëzit edhe me këto gjëra se është kthye keqja. Është bë kaq e madhe sa s'ke lejë ti vetëm të tallesh me të. Se nuk shpëton dot ndryshe nga kjo. Ma zgjeri njëri pa kërcënime këtu se na çmenet. Ti u kërcënove, unë u kërcënova, ne u bëm gjithë jetojmë në kërcënim. Dikur është vërtet. Po, ti je vërtet. Dikur ne jetojmë si rrethim tash. Rrethim. Tash jetojmë si kërcënim. Unë të uroj sukses të jashtëzakonshëm. Uroj që kjo ekspozit ta kalojnë edhe suksesin e ekspozitës Trump. Megjithsajo, ekspozita Trump me sa shofun vazhdon rrugën e saj. Nuk ka ngec. Ja. Vazhdon me sa di. Me gjithë se ka bërë gjirën e gjithë botës, në çdo shtet botës, mediat kanë shkruar për ta. Me të vërtet që ne shqiptarët jemi pro-amerikan, por pro-Trump, artist si ti, ti një, Altin Goxha i dy, po Altin Goxha është fushën e politikës, nuk është fushën e artit, si më thonë. Ju dy jeni më pro-trumpistat që mund të ketë këtë vend. Është edhe kryeministrja. I kujt? I vendit tonë. Ai qoftë kryeministri, dëgjoj. Urdha. Ai qoftë kryeministri i Anglisë, sepse ti e di që Amerika s'ka kryeministër, ka sekretar shtetit. Ai qoftë sekretari i shtetit me te. Se për shtete tjera më pro-trumpista se kryeministri jonë të tje? Po ja, kryeministri jonë. Shne pse kure është prej uaj? Po tha njera i mos o zotës gjithë Trump i president? Ha? Pas taj vajtje ta koje për shafoje putje. A pra daj, nga që shkoj e dhe? E, u be pro, vla, ndryshoj mendime, vla. Një, shika, që ty joni i pin atë që, dhe më thonë, që e, se di se se ta shprej e në popri. Dhe se, ma, dhe më thonë, se më kuptut, e kam fjallën. E, di, po të lutem, mos mi kraso, mos ma dhe kërë ministri në një rangve, se po flasim për pro-trumpizëm. Dy janë, Avni Delvina edhe Altin Goxhaj. Të falenderoj jashtë zakonin shumë që ishe në zjarë televizionet dhe në emisionin Shkrojnaku. Na kisjel një freskit jashtë zakonqve. Unë falenderoj sponsorin ton Upcom dhe Win Lajthiza, që na mbështesin dhe ndërkohë do t'ju le të shijoni disa nga grafika duke juftuar edhe një herë nesër në orën 5:30, mos e humbni. E, është pa bileta, e? Që ta di se pa bileta. Është hyrja është falas, free në orën 5:30 nesër tek Teatri Kombëtar. Ti tregojmë atje tek Teatri Kombëtar. Mora atyre personazheve që kanë dalë tek to. Atyre personazheve që janë pjesë e kësaj ekspozite që ju shohim. Faleminderit për të gjithë. Faleminderit shumë. Dhe të rëjtë sukses shumë shumë. Rop, në gjithim, je presë edhe që ishtë në studio nëse, dhe në mundësi dhe tua, në 5:30. Pa diskutim që të jemi aty në orën 5:30 në inaugurimin e ekspozitës. Notre Dame de Tiran. Natër e mire mi u pafshim ka që kishtë e shkojnë akull për sonë të nesër takohemi me gjithë ju që doni të takoni, në orën 5:30 në Teatrin Kombëtar. Faleminderit. Natën e mirë, ju pafshim nga unë, Tamari Gleni dhe nga i madhi Avni Delvina. Natën e mirë. Faleminderit, bllaçë.